ai që du të ishte larguar, du të ishte Edi Rama, të thirrën Komisionin Etikës dhe të preashtohet, sepse, ose Lindita Nikola, kush ka dhënë urdhën me na pengu, ne që ishin pa preashtuar. Unë nuk e kuptoj se si mundet gjykohet edhe një deputet i mafshërancës dhe të jap të drejtë gardës që na bllokoi ne me hymrena. Dhe shkojmë edhe më tutje. Ne hymrena dhe kërkojmë llogari pse ke vendos gardën, dhe ajo të preashton 20 ditë. Shiko, këta mendojnë që do i futin frikën opozitës. Nuk është mirë, ne nuk kemi dëshirë të veprojmë ashtu. Ne kemi dëshirë thashë të hymatim parlament dhe të flasim. Themi që 60 milion euro i vodhe Edi Rama, kanabisi ishte i kultivuar mënyrë masive nga kjo qeveri. Por çfarë ndodh? Se jemi në këto kushtene. Dhe këta mendojnë që na futin frikën duke ne preashtuar edhe 20 ditë. Unë i kërkova i thashë, pse ke vendos gardën? Por çfarë ndodh? E di se shu njerëzit me të vërtet për momentin mund të kenë frikë. Po do vinë duke u ngrit dhe një shkëndit duhet. Unë nuk du që të dëmtohet Shqipëria, unë nuk du që të ketë asnjë lloj problemi mos përsëriten ngjarjet më parë. Po sigurisht, sepse nëse ti mbllokon mua me hyn parlament, po do të çohet populli, do vit hyj populli në parlament. Unë nuk du të hyj populli në parlament, sepse na ka deleguar ne të drejtën e tyre që ne ti përfaqësojmë atje në parlament. Por nëse kjo qeveri mendon që duke na fut frikën ne, po i fut frikën dhe popullit, jo, nuk ka asnjë shansi. Përkundrazi, mund të përsëritet ngjarje të dhimbshme në Shqipëri, sepse njerëzit u ka shpirti medal. Ky është një skenar jo shumë optimist, jo, që po e thoni zotë Gjani. Njerëzit u ka shpirti medal, po ikin për shkak të pamundësisë për të jetuar vendin e tyre. Ju po paralajmëroni që mund të ketë trazira, apo jo? Po sigurisht, po ku do shkosh ti nëse të ndalosh deputetët të hyjnë në parlament mos? Si mos ketë trazira? Kur njerëzit po ikin për shkak se nuk jetojnë vendin e tyre, njerëzit po ikin sepse jetojnë pa dinjitet, nuk kanë mundësi me kalu mujnë me këto të ardhur, janë rritë çmime të ka shku 500 lekë një kokë rrves. Për çfarë ikin qytetarët? Nuk ka i hedh pa tek lifsot në parlament. Për çfarë ikin qytetarët? 500 lekë. Ja, ikin, zot, ikin, zotin Noka, sepse askush, me vezet edhe me miell, me nuja. Zot, askush nuk ka dëshirë të ikë nga vendi vet. Asnjë prind nuk ka dëshirë të ikë vajza djali. Ikin se si jetojnë dot tu. Pra ne pse ikin? Pra është opozita fajtore që ikin? Jo. Është kjo mazhorancë që e ka kthyer Shqipërinë sikur të jetë pronë vete. E djove Arben Ahmeti që tha duke hangër qofte, tha të pjesën këtu thoshte Edi Rama detin do ta marrë ky grup. Ajrin grupi tjetër, tokën tjetër, e kanë kthyer me qenë bashkë vet. Pse kshu bëhet? Nuk bëhet kshu. Ne po kërkojmë të ulemi. Krem komisionet i morë dhe të na sakton bashkëkryetarin e reformës zgjedhore. Hajde ta bëjmë. Do të flasim.